Trăiești! Ciudoviști. A din ce ai ciudoviști? Ai din? Ja. Ato që i lojna mi tut surrat. Po, që ashtu, bërë dhe flokti ka që ashtu. Shume, shume, ato... Ato që... Ciudoviști dhe shumë në atërë. Ato që venë ara. Ato që venë ara, shu. Vojnë hajgare. Jo, nuk i pranoj këto hajgare, lutem shumë, që janë familjare. Gjë shqipe, djali mirë që shtash. Jam familjare. Po pse ta ka frikën kiç atë? Po jo, s'ka lidhje frikën. Respekt. S'ka lidhje frikën apo jo? Ja, respekt. Ta ka frikë. Skop. Me ty se zjat shumë kjo. Skop se më pas ku kush frikë tas. Ja, ja, frikë jo, se nuk ka se të bësh kush e disa çapo, se zjat. Po ti ja di respekt. Nuk e zjat gjat, më shaj. Ke respekt malti, po ku ke respekti me? Ke respekt. Aman. Mu, pa mo, pa, si për ty, unë flasë me vërë. Jo, jo, po flasim për Grekus, po flasim për mu, se për mu, ti. Unë flasim, po s'flasim për ty, se s'ta ras fare. S'ta ras. Hade flasim gjithë. Mos me to se kam unë frikë nga ty, se unë po të duatë. Ti si kesh, ar kesh frikë për mu, jo. E ti sa kam qitë nga luja, unë si puna jote. Po hajde për qitë. Qitë, ku të du. Po je zonja, hajde për qitë. Hajde, hajde. E, hajde ti gjë, ti gjë ti gjithë, okay, ti gjë ti gjithë, ti gjë ti. Ti ka ball, ma ball ti. Ti ka ardhur me ne 2-3 javë muaj. Ti gjë ne menim se cili neve ti japim për juve, për gjithë neve, po. Ti, atë puthi ti. Po çka? Vit puthi ti. Hajde të bëjmë me çë greki për Sicilin tani kiçi apo Sicilin. E njëjë çata. Ta. Po do me të puthë doj. Mua? Po. A, si po ta me në këtë një hisë. Hajde për Florën, tash. Florën, që më e për në vërë. Blonë, që më në. A të vitë puthë Jo, jo, ja, me që dojë. A të vitë puthë qikë, qonë direkt. Qysh? Ke faqët, puthë pa ke faqët. Jo, jo, bolë mu. Bolë mu. Bolë mu. Bolë mu. Bolë mu. Bolë mu. Bolë Me kalemi me, kalemi ke Vlora. Parove e kërë dojim Vlora. Po dhe, që i lërë që asë tipi së për një për zotën, qil. Po. Êshtë të farrafsh, vetë vetë. Qil, do më thënë, nështë... Vetë vetë, ja? Po. Zbona, si kërë kushë jam vetë vetë. Po dhe, së për në të rësë e kështë. Hajde të baba, hajde të baba. Hajde të baba. Do të djetë. Hajde të baba. Kjo? Terrorista shpisë. Do do si do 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 mo. Hajde te baba. Jo, do do nga që e njef shumë mirë, këton, mirë, jep nejme dhe mendim për do do. Po qa me lonë mendim, po shumë, po dhe të që s'pa lidhe me për njëmi për tjetë. Pra ne thashtë unë. Njës që një jem s'kina... Me gjithë respekt, e këton, po... Po pra, ne dhe që jemi, unë. Mirë, mërë. Për mu nuk the mendim marë. Jo, qa me full ti mendim. Nese, për ne të rritë, dita parë, dita dita sotë, pa vashallash. Ajo, ajo kitë asë që shto në Tiranë gjade, gjade. Gjade? Bo, si, gjade, si gjade. Gjade me gjade. Qash, qash. Qa disa gjade me? Ja. E kap të kiqen i me, e rëf, i ju. Asë e si e shkaf shumë. E shkaf. Po për, për edhe gjade ka dhe kuptimi. Po për, gjade, gjade, po ashtu është. Ulla më pak mësu që. Nuk dërzohesh, nuk i vijesh bape, bape, bape. Po s'pëlqen gjë unë sa për zotin, nuk e maj dot nga marrë. Gjatë kështu si. Nuk e maj dot. Po pse më shef? Gjatë tip intelektual. Pse më shef mua? Jo, jo, pse më shef mua? Pse të shofsi? Po. Po mi më studia ke ty, i me digin ke. Se pikërisht për mend emrin tim, për ç'a? Po du fort, du fort. Pëlqen. Po li sekretare. Ka fiksim. Kam gjan, s'ka më sekretare. Po më ka fiksim bua shivin. Po më ka fiksim. Ajo do të sekretare, s'ka më sekretare me të keqen. S'ka nevojë për sekretare. Des. Tip intelektual. Mo prea alma gjitit. Gjeci, që e gajo? Kaci, që e gajo? Indie, shumë. Mos përmem me emna jashtë. Pa pra? Ato që li vërdisi për me gja. Normale që ato që li vërdisi. Eee, Ana, po kush ta rrasë të me? Ti për me është ta rrasë mo. Kemi shumë. Ti për me është ta rrasë. Ti për me është ta rrasë. Se du më talë, du më talë me ty. Du më talë. E ma në të ku i futu lajme. Po, u talë me ty. Si dhe u talë. U talë, ja. Ja, unë e sumë. Besove ti e fanë se jote. O, i mi në fanë se ime. Ku me ta se ti talë. Edhe është tip që... U talë, ja me. U talë, ja. Se ma u marë. Unë si janë fanë se asë dujtë. Me u marë vetë me
me ty, s'du ma marr vetë. Jo, s'du ma marr vetë me ty, ti merresh me mua, ti fol. A vetëm nxjerrësh jashtë. Rasti ty në publik, o çik. Ti po ti je shumë e vogël për të marrë me mua. A vetëm do nxjerrësh jashtë. Je shumë e vogël ti për të marrë me mua, ti je shumë. A vetëm nxjerrësh me mua. Je shumë e vogël për të marrë me mua. Un jam mashallah vallaj, vogël jam. Nuk jam si si i fok deti, po kshu. Po mos shaj pse shan. Pse ofendon? Pse ofendon trupin e tjetrit? Pse ofendon? Tu të ofendon. Po pse ofendon trupin e tjetrit? Pse ti je më mirë se unë? Ti je më mirë se unë. Nuk e pse ofendon trupin e tjetrit, nuk e. Nuk e pse ofendon, nuk e pse bulizon tjetrin ti. Nuk e pse bulizon tjetrin ti për trupin. Nuk e pse bulizon, mbase tjetri mund të ketë probleme shëndetësore, ku i ditë? S'intereson, po ti femër pa edukatje. Shumë mirë, çfarë do të thotë? Je pa edukatë, e tregon vetën, një çeven komët ke tavolina, hasi darr, ja. Normal çeve, normal. Normal çeve. E, po kush duron, pra unë pranaj. Unë zduroj, e. Unë zduroj. Po të blej, se sa mban. Qa po më gjenë? Tak, do të godas e do të nëzje për jashtë. Po godit! Do të godas, jo, do të godas me ditë. Unë do të dalë kur të fitoj. Kur të fitoj. Okej, e shumë së tremu. Sa ka të takë shumë si puna jutra, ka qene me të punë. Si së tremu. Po ka të ove tjeve dole. Se për tremuj, tremuj. Dole, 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 E shofim. 6 muaj. Fund funit të dy jam zgjatur. E shofim. 3 muaj ve 3 muaj gjysmë. Mos e di os 3. E shofim. I me varet, po që loja interesante. Po, po, kemi fitu, thuj, s'dalj. Po, vetë mund qoftë, thuj, po, i vit. Po, pra, mos të tre mujë. Po, që hesh, të dojë me dalë të rëzë. Qaja. Si janë atu vujto. Qaja. Si janë atu vujto. Qaja, vujtë, që ka arti, për të vujtë ka arti. Po, jo, me lalë. Po, me daj veshme të mujtë që të cupë. A dhuri, mos e qaj kërët e dhuri. Jo, pa tjetër që jemi. Mos e qaj urdhoti shpirë. Su dhe ti me thuje, se këtë mes. Urdhoti se ti a qaj jeti një drevaj, ke një drevaj. Një drevaj të ti, ha. E për gjithë tonë, sekretarja, që sekretarja i në shumë lartë. Ja ta plosi ti. Je një drevaj ti, je një drevaj ti që. Apo më nëtë plosë të. Falë. Vish, turenda të. Jo më në. Unë si mazë që shaj feme, nuk kam shaj, nuk kam shaj 32 vjetë. E, po të nëzja rjash nga kontrolu dhe kjo. Qare dhe, varë në situatës. Pa ne thashë në dhe ditë të ndë të rrimë bugur, ka rrimë bugur, tamë, pimë, kërthejmë. I duke të rrita sepse ka pasë shoqërinë me këta. Po s'ka lidi me ti e këtu, sa je këtu. Për qaj do shoqërinë një ashke, për votë? Për qaj do? Për qaj do, për votë? Po s'ka lidi? E duke të votë. Unë do të vini i këntarë, do vini i këntarë. Shumë, shumë, shumë. Po së është ajo. Ma silni e dafin, po lutem. Çfarë të padrejtë me këtë? Erdhe rani çfarë të bëjmë me këtë? Çfarë të padrejtë me këtë? Sa vjen se vari se rasti i çit. A gjë ku dalim ti tu? E sillën dafin do kur dun? Vin kontar gjona vini. Vini. Po e çfarë? Po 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 çfarë? Se ti su njerë, su n'ki po ma herë. Ose kur dalim kina me kofë me kofë. Para se me kofë ftyr publike, shtu që jashtë Prishtinës, mu m'ka njofë këtë Prishtina, ma herë. Unë e kam qenë amigo i plisave. Amigo i plisave, u heç në tribinë. Kapo. Kapo, bravo. Në natë ku e këna thonë amigo. Kapo u konë kryetari. Amigo është i... Jo, jo, dhe më thonë, a i që vjetë ke... Po, na i thashëm amigo në atë kohë. Me atë të folësen që... Qaj. A jo pra. Mirë grek, bo folë. E, me se konë rrisë e konë kje. Bo folë. Bo folë. Bo folë. Mëse tre po ma të kjeqëm, gjo mu. Po që kjeme? Bo folë. Gjo, për mu është, për mu kjo biseda... Po, jo, më të stasë vetë mu, du të je mu qëndrë të vëmëndje, se du të je një ju. Po, jo, me s'ka lidhje. Jo, nuk do flasësh, nuk do flasësh, se kështu e kemi lanë, nuk do flasësh. E di se hape i tenë bugur se Edhe unë. Në thuj sa i flisht, edhe huligane. Që s'ku mbu? Po. Kom historinat. Të bëj zbek. Të mërshme sa i përket mentalitetit ultrosave, të huliganizme. O Greka, a e meri, o ti, o Doda. Më ka një Prishtinë edhe ma herë. Doda, e meri qita të ashtë. Po, këtë ta do s'ta i kam. Bekshu, pës, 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 pës